ku vendi mblidhet sot në seancë plenare ku në rendite për diskutim janë një numër çështjesh. Seanca sot më vjen vetëm një ditë pasi Komisioni Evropian rikonfirmoi rekomandimin për dhënien e statusit të kandidat për Shqipërinë në BE, e ku palët politike edhe njëherë ndan qëndrime të ndryshme sa i takon meritave në këtë proces. Megjithatë, seanca e sot më pritet të ketë diskutime të nxehta mes palëve, pasi sot diskutohet kërkesa e Partisë Demokratike për ngritjen e një komisioni parlamentar për verifikimin e lishmërisë së emërimeve në administratë. Komisioni Europiani rekomandoi dje Këshillit të Ministrave të BE-s që të japë Shqipërisë statusin kandidat me anë të një progres raporti të detajuar, ku jepet notë pozitive mbi punën e qeverisë shqiptare në luftën ndaj krimit dhe korrupsionit dhe përcakton detyrat të tjera për vendin. Zyrtari i lartë i BE-s Stefan Fylle vlersoi përpjekjet në të shkuar ndaj angazhimin e sotëm të qeverisë në përmbushjen e reformave, duke përfshirë në këtë përcaktim edhe meritat e qeverisë demokratike në 8 vite. Gazeta Panorama shkruan sot se shërbimi informativ i ushtrisë ka përgjuar persona me imunitet si deputet, diplomat dhe ministra. Akuza është bërë dje publike nga Eduard Bala, në drejtori shërbimit inteligjent të ushtrisë tashmë me emrin Agjencia Inteligjencës së Mbrojtjes. Bala theksoi se me ligjin e miratuar në vitin 2012 është lënë hapësirë që shërbimi inteligjent të përgjojë individa apo zyrtar me imunitet, duke nxjerrë jashtë funksionit kushtetues. Një tjetër i akuzuar për drogën e cila dyshohet se do transportohej me avionin e rrëzuar në Divjak mes ditën e 10 majit është vënë në pranga, duke çuar në 4 numrin e personave të arrestuar deri më tani. Burime nga policia e shtetit bëjnë më dije se në pranga është vënë shtetasi Klevjola Ahmetaj nga qyteti i Lushnjës. Po sipas të njëjtave burime, arrestimi i tij është kryer nga forcat të posaçme operacionale në Lushnjë pas urdhrit të prokurorisë së krimeve të rënda nën akuzën e bashkëpunëtorit në trafikun me avion. Aksioni i ndërmarrë nga task forca e tatimeve në Lezhë për të mbyllur subjektet që janë paregjistruar në tregun e qytetit ka hasur në rezistencën e tregtarëve. Rreth 300 tregtarë kanë hyrë sot me forcë në zyrën e tatim taksave, duke kërkuar të rifillojnë punën pasi pretendojnë se i paguajnë taksat bashkisë për të ushtruar aktivitetin. Është mbyllur në ditën e 15 të saj greve urisë të larguarve nga administrata në mbështetje të rekomandimit të komisionerit Stefan Fylle për të lënë këtë nismë. 11 grevistë përfaqësues të larguarve nga puna dhe 5 ish-punonjësit e policisë me anë të një deklarate për shtyp konfirmuan ndërprerjen e grevës. Ishtë të përndjekurit politik bjojnë sot në ditën në 9 të grevës së urisë. Në një prononcim për mediat në vend pas miratimit të projekt ligjit të ri, kreu i grevës së ishtë të përndjekurve politik Fatmir Hoxha tha: "Ne nuk kemi hyrë në grevë urie për kacidhet e Erjon Velis, ne jemi të vendosur për ta vazhduar më tej grevën. Unë vazhdoj të them që kryeministri duhet të vijë të dialogojë me ne për kërkesat që kemi", tha Hoxha. Serbët e veriut të Kosovës mund të krijojnë një kuvend paralel me atë të Kosovës, kështu është shprehur analisti serb nga Beogradi Dušan Janjić. Në një prononcim për lajmin e të Janjić tha se pas zgjedhjeve parlamentare të 8 qershorit, përfaqësuesit politik të veriut të Kosovës në bashkëpunim me Beogradin mund të publikojnë idenë e krijimit të një institucioni udhëheqës paralel me kuvendin e Kosovës ose mundësinë e ndarjes. Mediat zvicerane raportojnë se disa persona të dyshuar si militant të grupit terrorist Al-Qaeda janë shfaqur në qytetin e Gjenevës. Siç njofton agjencia e lajmeve Preshev Ajon, njëri prej terroristëve ka marrë lejen për të vizituar qytetin si një individ që i përket një qendre kulturore shqiptare. Mendohet se militantët i përkasin grupit famkeq të ekstremistëve islamik Ansar Al-Shariati. Sipas mediave, ata janë parë teksa shpërndajnë disa trakte nëpër rrugët e qytetit, por prej autoriteteve vendase nuk është bërë asnjë konfirmim. Bashar al-Assadi arriti një fitore dërmuese në zgjedhjet presidenciale siriane, duke siguruar një mandat të 3-7 vjeçar, ndërkohë që është përfshirë në një luftë të përgjakshme civile kundër kryengritjes që synon largimin e tij nga pushteti. Kryetari i Parlamentit të Sirisë Mohamed Laam tha se mbi 10 milion vet votuan për zotin Assad në zgjedhjet e së martës, duke i dhënë atij mbi 89% të votës. Federata Portugeze e Futbollit nëpërmjet një buletini mjekësor ka planuar faktin se Cristiano Ronaldo është i dëmtuar dhe rrezikon Kupën e Botës Brazil 2014. Në këtë njoftim zyrtar thuhet se ylli Realit të Madridit vuan nga një dëmtim i dyfishtë në muskulin e brendshëm të kofshës së majtë si dhe në tendinën e gjurit të majtë.